Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, përpara se të merrem me aspektin financiar, do doja që të ndishim edhe një reagim për ta mbyllur me politikën. Është kryeministri Rama, i emocionuar, ai është shprehur shumë pozitivisht, shumë modest kësaj radhe, ka vlerësuar dhe le themi rolin e qeverive të mëparshme, ndërsa i ka bërë thirrje edhe opozitës për të bashkëpunuar. Nga ana tjetër, edhe Basha ka reaguar nga Gjermania. Ndjekim sinkronon dhe rikthehemi në studio. Stacioni i radhës në fund kësaj rruge të re është antarësimi në Bashkimin Evropian. Dhe shpejtësia e mbërritjes në atë stacion varet në radh parë nga ne, nga të gjithë ne. Jam i emocionuar sepse sot Shqipëria ka marrë vlerësimin më të lartë ndërkombëtar të thuajse një 30 vjeçari përpjekjesh, arritjesh e dështimesh, ngritjesh, rënjesh dhe ringritjesh. Respekt dhe mirënjohje sot, sinqerisht, për gjithë ata që përpara nesh, kush më shumë e kush më pak, dhanë një dorë për ndërtuar një pjesë të vetmes rrugë të armërisë shqiptare. Unë e ftoj sot përpara të gjithë shqiptarëve, socialistë dhe demokratë, po me të gjitha në emër të gjithë fëmijëve të Shqipërisë, pa asnjë dallim, opozitën dhe kryetarin e saj, që të mos ngatrojmë për plasjet shqip, për gjithçka na ndan zbrëndshmi, me këtë sfidë të përbashkët kombëtare, e cila sot më shumë se kurrë kërkon që kur flasim në gjuhë huaj, mos tregojmë me gisht njëri tjetrin, po t'i dalim shqiptarisht zot Shqipërisë dhe të ardhmës së saj. Qëndrimin tërësisht skeptik kësaj përket hapjes negociatave, që detyra më e vështirë e gjithë kësaj vizite është të bindim të komision sot, që nga njëra anë problemet reale në Shqipëri që ekzistojnë dhe për cilat ata kanë raportimet e tyre objektive dhe konkrete, edhe nga agjencitë e ligjzbatimit dhe nga burimet tjera gjermane dhe europiane, por që nga ana tjetër këto probleme mund të luftohen më efektivisht me hapjen e negociatave dhe jo me mos hapjen e tyre. Dhe që opozita është e bashkuar në thirrjen e saj për kërkuar hapjen e negociatave, edhe si një mjet shtesë, presioni dhe monitorimi për të intensifikuar luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, për të mundësuar zbatimin e vërtetë të reformës në drejtësi, një drejtësi të pakapur politikisht me gjyqtarë dhe prokurorë të pakorruptuar që nuk mbrojnë por ndëshkojnë krimin e organizuar dhe korrupsionin. Okej, jemi rikthyer në studio, këtu pa dy qëndrime, i pari qëndrimi i Ramës i bënte thirrje opozitës dhe i dyti qëndrimi i Bashës që tha opozita është pro negociatave sepse problemet, duke përfshirë këtu dhe krimin e organizuar apo problemet me korrupsion, mund zgjidhen më mirë me një vend që hap negociatat. Zoti Shej, shumë shkurt sepse do kalojmë te shifrat. Çfarë do të thotë thirrja e Ramës për bashkëpunim me opozitën? Ju të njëjtën do jeni sërish në parlament. Çfarë do ndodhë të njëjtën? Mbasi jo, do ndodhë opozitën normal. Do jeni agresiv siç ishim në fundit? Absolutisht. Më shumë. Më shumë. Po sigurisht. Po ç'do thotë kjo për integrimin? E di pse po, çka lidhje fare me integrimin kjo. Si mos e bëjmë ta hutojmë popullin shqiptar me këto pralla. Integrimi vetë është për te partive, siç e tha dhe zoti Rama personalisht vetë. Po? Që kemi 27 vjetë që kontribojnë gjithë palët, majtës, djatën për integrimin, është që ndërë përbashkët gjithë shqiptarve, kjo se prish luftën politike mbrenda Shqipërisë. Po. Edhe biles kjo rregullon integrimin, se ne për çfarë si po integrohemi, si demokraci, se ndryshe pasaj shkojmë Kine, shkojmë Turqi, shkojmë Rusi, që ne si demokraci dhe vazhdojmë bëjmë luftën tonë kundër korrupsionit, vjedhjes, grabitjes, si bën zoti Rama. Më shumë, çfarë keni në plan të Nuk e di se ç'është është plani direkt, po është një opozit. S'do ta lini sërish Ramën të diskutojmë? Absolutisht, dhe unë shoqëra parë që e them, ka vite që e them, noshën jam nga ato të paktit që them, mënyra e vetme për ta rrethu bandën e Edi Ramës, edhe kriminalët e Edi Ramës, është Komiteti Evropian, Policë e Europës, Juristë e Europës, gjykatësit e Europës, drejtësia e Europës, marrëdhëniet tregtare të Europës. Vetëm ato nuk do ta lejojnë që ky vend të rrëshqas drejt një absolutizmi
kriminale, dhe me thonë, si që po rëshqet dhe sot. E vetëmja shpresë që kam pasur unë është Europa. Dhe sot jam shumë i lumtur, shumë i lirë, shumë i qetë, që Shqipëria jonë e vogël, po merr rrugën drejt disa arbitrave që s'janë më në Tiranë, dhe s'janë më në Skrapar, po janë në Bruxelles. Kjo është një shenjë shumë e mirë për Shqipërinë. Për gjithë shqiptarët duhet gëzohen sot, edhe ignorantë që s'di asgjë, që është duke miell qep me një cep Shqipënia. Sot është një ditë e marrë për Shqipërinë. Europa po na heq nga dorët e kriminalëve, dhunusëve, komunistave të vjetër, vullumit të shoqërisë, edhe avash do ta fushë. Nuk është nesër mes me gdhim europian, por kjo është një shenjë e mirë për Shqipërinë. Dhe unë them vetmja mënyrë që të shpëtoj nga kjo dhunë ish komunistave, dhe shëton e regjimeve të vjetra, e autoritarizmit, e grabitjes është Europa. Mirë, dakor, do doja... Shqipëria të tregoj që si që më zotë, Zvicra s'ka nevojë për Europë, as Norvegjia. Janë vëndet lumtura, të vogla, të pasura, punojnë, s'ka nevojë. Ne pas kemi nevojë për Europë, qoftë se duam të afrojmë një minimum shtetit. Prandaj sot jam më i lumtur se gjithë këto qeveritarët që mendon që tashi në Europë na futën, hajde që do grabisim edhe më shumë, e kupton? Ja, s'ka për t'i lënë më Europë. Okej, mirë. Do doja që ndiqnim një tabelë të dytë që është shumë edhe më interesante edhe për veshët e teleshikuesve tanë dhe për të parë se si ka qenë ndihma e Bashkimit Evropian në raport me Ballkanin, me vendet e Ballkanit, përfshirë këtu vendin tonë, Shqipërinë. Tabela numër 1, nëse regjia më ndihmon, është një tabelë që sërish zoti Kamberi, duke falendëruar që ma ka sjell në studio, është pikërisht totali i ndihmave që ka përfituar Shqipëria. Dhe janë disa programe, programi FAR, CARDS, IPA 1, IPA 2, totali deri tani pra nga vitet 93, deri në 93 zoti Kamberi më saktësisht, është 2 miliardë 473 milion euro, pra 2.4 miliard euro, le themi afërsisht 2.5 miliard euro ndihma për Shqipërinë në këto 25 vite, le ta quajmë në tërësi. Për Bosnjë e Hercegovinën, ndihma ka qenë 3.4 miliard ose 3.5 miliard euro. Për Kroacinë, ndihma ka qenë, duke qenë se tashmë, pse nuk ka përfituar nga IPA 2, është vendantar, nuk përfitojnë vendantare. Për ta sqaruar, pra Kroacia në momentin që është bërë antare nuk ka përfituar më ndihma 1.8 miliard, ka fonde të tjera. Shumë herë më të mëdha. Ndërkohë Kosova ka një vlerë prej 2 miliardë dhe Kosova në mënyrë të konsiderueshme është ndihmuar nga Bashkimi Evropian, Maqedonia 1.9, gati 2 miliardë dhe Maqedonia. Ndërkohë Malizi ka përfituar 500 milion, pse ka që pak apo për shkak popullsisë vogël? Një periudhë të caktuar Malizi ka qenë edhe me... Po edhe si përfituese e Unionit Serbi-Malizi, që ka përfituar 3.2 miliard. Ndërkohë Serbia 2.9 miliard, gjithsej ndihma europiane për Ballkanin nuk është e vogël, është 18.5 miliard euro. Zoti Kamberi, kjo është një tabelë që tregon që kjo ndihmë 2.4 si vazhdon këtë jetutje. Normalisht Shqipëria aktualisht është në fazën e instrumentit financiar IPA 2, sepse Bashkimi Evropian kryesisht instrumentin financiar ka në periudha 6 vjeçare, pra 2014-2020. Dhe deri në vitin 2020, Shqipëria do të jetë përfituese e instrumentit IPA 2. Dhe për të cilën Shqipëria ka të përcaktuar në negociata me Komisionin Evropian mënyrën se si do t'i shpenzojë këto para në bazë të prioriteteve të caktuara. Janë 4 fusha prioritare ku Shqipëria do t'i shpenzojë dhe këto janë fonde të dedikuara për Shqipërinë. Dua të bëj një qartësim, këtu nuk është përfshirë fondet që ka përfituar Shqipëria edhe në kuadrin atyre që quhen programe komunitare. Janë disa programe ku Shqipëria merr pjesë për vitin 2004 nëpërmjet një marrëveshje që kanë nënshkruar me Komisionin Evropian. Janë fonde, rreth janë 9 programe, ku më i njohuri ndoshta për dëgjuesit dhe veçanërisht për të fushës akademike është programi kuadër për kërkim shkencor që quhet FP7, FP8, tash i quhet Horizon 2020. Dhe apo Erasmus apo Tempus, pra veçanërisht bota akademike është shumë e familiarizuar me disa nga këto programe që kanë qenë për vendet anëtare, por Komisioni Evropian nuk ka dhënë mundësi dhe vendeve të asociuar ose kandidatet të marrin pjesë për këtë. Pra, shuma e ndihmave apo instrumentave financiare që Evropa ka ofruar për vendet kandidate, për vendet e Ballkanit përfshirë dhe Shqipërinë,
shumë e madhe se sa fondet të cilat kanë qenë, të janë fondet të dedikuara posaçërisht vetëm për një vend. Sa, kur thoni më e madhe, sa mund të shkojë? Pra nga 2.4 miliard, sa mund të jetë kjo? Por, ndoshta... I ka kaluar edhe 3? Ndoshta mund të jetë daq. Unë nuk mund të jap shifra sakta, sepse do duan për llogaritur vit pas viti, sepse ka për... Por, prap gjithsesi, në këtë shifër që ka... Në 18.5 miliard do shkojë 20 miliard. Kaq është. Për gjithë rajonin. Në fakt, duhet kemi parasysh dhe diçka. Më thënë, gjatë bisedës tu në studio ne diskutuam dhe për një instrument tjetër financimi që ka përfituar vendet e Ballkanit Perëndimor. Përveç këtyre fondeve që vinë nga BE-ja, shumë vende anëtare të Bashkimit Evropian janë donatore të mëdha të ndihmës bilaterale. Te kalojnë të shifrë. Dhe po të bashkohen edhe kësaj shifra, atëherë shifra që ka marrë Shqipëria nga vendet anëtare të BE-s, vendet veçantë anëtare të BE-s, dhe nga vetë BE-ja si instrument, atëherë roli dhe pesha financiare e Bashkimit Evropian apo Evropës, shteteve evropiane në Shqipëri dhe në Ballkan është e dukshme. Hapja e negociatave, çfarë është një proces teknik? Ja, vetëm fakt, lutem, sepse kam shumë interes te kjo. Hapja e negociatave është vetëm një proces teknik apo do shoqërohet dhe mendime financiare? Hapja e negociatave është një proces teknik, por gjatë hapjes së negociatave çdo shtet kur negocion kapitujt negocion standardet. Dhe për ato standarde që një vend nuk është në gjendje të realizojë me burimet e tij të brendshme, do të ndihmohet nga Bashkimi Evropian në të gjitha fushat, sepse thelbi i Bashkimit Evropian është dhe që e bën atë një institucion sui generis, kështu quhet, në kuptimin pra shumë i veçantë, përkundër gjithë instrumentave ose organizatave tjera ndërkombëtare, është që në momentin që ti të bëhesh gati për tu antarësuar atje, ai të ofron jo thjesht kushtet, por dhe ndihmën për t'i plotësuar ato. Kështu që unë besoj që kjo ndihmë do të rritet në instrumentat e tjerë financiar për Shqipërinë, veçanërisht nëse Shqipëria do të fillojë hapjen e negociatave. Instrumenti tjetër IPA 3 apo emri tjetër që mund të ketë Shqipëria, që do jetë 2020 deri 2026, dhe besoj e kap Shqipërinë në fazën e negociatave, do të ketë një negocim. IPA 3, ka dhe IPA 3. Patjetër, çdo 6 vjet mbas 2020-s do të jetë. Zoti Çoçoli? Unë shikoj më tepër si shans që kemi. Kemi në llogaritë nga marrja e statusit të vendit kandidat deri tani si ka ndryshuar kjo ndihmë? Po, tani jemi në nivelet IPA 2013, sepse gjithnjë këto si programe ka një periudhë kohe derisa të miratohen, derisa të futen në tenderim, kështu që zakonisht zgjat 2-3 maksimumi 4 vjet. Kështu që shikojmë një rritje graduale, po të doj që regjia edhe mund të tregoj. Shikojmë që për programet e 3-4 viteve të fundit, me njerë pasi morëm statusin, shikojmë një rritje në vlerë, sepse instrumenti kryesor, si që përmendi dhe paraforci, është për momentin IPA 2. Dhe kemi për 2 vjet më parë në nivele 82-81 milion, dërsa për këtë vit, edhe pse është IPA 2013, po disbusohet, se thua parat po jepen në vitet 2017-2018, jemi në nivelin e 85 milion eurove. Sikur sa i përmenda dhe në fillim, ka rrugë të tjera me çeljen e negociatave, kemi dhe disa mundësi për të marrë akses pikërisht në formën e përgatitjes për afrimin me aki komuniter edhe nga fondet të tjera të Bashkimit Evropian. Shpresoj vërtet që të kemi ata negociatorët e duhur. Ndoshta dhe kapacitetet përthithëse varen shumë nga kapacitetet negociuese, ofruese të projekteve për të përthithur këto fonde. Dhe mendoj se gjëja e parë që duhet bëj qoftë qeveria në bashkëpunim me aktorët e tjerë, pse jo shumë aktive duhet të jetë dhe shoqëria civile e vendit, krahas partive politike, është të kërkojnë ndihmë për të formuar kapacitete. Nëse do shikojmë një database të dhëna për ekspertët deja të tanishëm me çështjet e Bashkimit Evropian, jo 4.000 që s'mund ta imagjinojmë që mund t'i kemi, por ndoshta edhe 20 apo 30 me një njohje deri diku të kënaqshme për të hyrë direkt në fushë betejë, domethënë në moment dhe proces në negocimi, i kemi apo nuk i kemi. Dhe pjesa më e madhe dyshoj shumë që mund të jenë në ministrit e linjës të qeverisë sonë. Prandaj, kërkesa e parë do të thoja, ose programi i parë, kërkesa e parë për asistencë duhet jetë për të formuar kapacitete, për të formuar specialistë të zotë, mundësisht të mos jenë vetëm në
si ujdesën qeveritare, të varur vetëm nga rrogmarrja e ministrave të linjës, por të jenë edhe të atashuar në formën e këshillave teknik, në formën e një strukture ndoshta vëzhguese edhe pranë parlamentit, siç e ka patur qeveria kroate, shteti kroat, në mënyrë që edhe kontributi i tyre të mos jetë gjithnjë nën urdhrat e atij që i firmos borderon. Zoti Bushati? Faleminderit. Tash besoj ju pëlqeu tabela me shifra? Ke tabela e kam dhënë. Tabela është shumë e mirë. Na mundsoj edhe një tabelën në ekran, po? Tabela në ekran është burse duket. Jo, okay, për të rishikuar. Po pra me tabelën, tabela është shumë e mirë, por duhet të ishte indikative. Imagjino dhe mos më ndërpret lutem. Imagjino për një moment sikur shikoj një taksapagues gjerman apo hollandez apo danez, edhe ne që flasim këtu si do ndajmë lekët që ata paguajnë. Nuk është ky sensi i këtyre parave. Tu do të kishte kjo tabela në fillim dhe të kishte një tabelë shumë më të madhe detyra që duhet bëjmë ne, çfarë na takon ne. Pse? Sepse tani këto fonde nuk janë që të përmirësojnë ekonominë shqiptare. Shumicën e rasteve, këto fonde rreth parë gjithmonë më shumë kalojnë në një sit më të hollë se taksapaguesit evropian nuk duan të japin më para, kështu lart e poshtë e para. Dhe e dyta, një vend që nuk di të përdori mirë para. Domethënë ato janë para që ty duhet të bëjnë që të përmirësosh teknologjinë, jo thjesht në makineri, po mënyrën se si punohet dhe shumica e tyre, kudo që jepen, janë që të mësojnë si ta zhvillosh ekonominë dhe çfarë duhet bësh për zhvilluar ekonominë, jo të ndihmojnë ekonominë tënde, se shumicën e rasteve ku nuk përdoren sakt dhe ku nuk ka një shtet ligjor, pra ku vidhen këto lek, thjesht ndihmon qeverinë që është në pushtet dhe nuk ndryshon strukturën e ekonomisë. Ky është impulsi kryesor që duhet të bëjnë këto fonde. Dhe ju e pranoni që nga 2.5 miliardë euro kush e di sa janë vjedhur në këtë vend apo jo, zoti Bushati? Po të ta gjej prokuroria. Unë po them që po them që po të ishin shfrytzuar siç na i dha BE-ja, do ishte një vend më i mirë ky, Joni. Pjesë janë përdorur dhe jo në mënyrë efektive, eficiente. Dhe destinacioni i tyre nuk është që ndihmojnë dhe tash hajde çdo kapim ne nga këta me që u futëm në Europë, tash u hapën negociatat edhe dukemi direkte shkojmë ke dera, tash nxjerrim thesin e themi sa do marrim, ne me që kemi marrë 2.4, tash do presim të marrim 2 fishin. Nuk është tu sensi. Në radhë të parë, ne duhet të punojmë të parët dhe këto fonde të jenë që të përmirësojmë në ekonominë, jo tash ti marrim ne këto para, edhe të administrohen po siç janë administruar, të bëjnë ato tenderat shqiptar këtu, edhe të vidhen po i soi ato lekë. Nuk është ky sensi dhe nuk është e drejtë dhe s'na bën mirë as ne, por nuk jemi dhe dinjitoz dhe as nuk e tolerojnë ata të tjerë tash. Domethënë ka ndryshuar. Puna është çfarë do bëjmë ne, kush janë detyrat tona. Kjo është shumë e mirë, por duhet të piknisja e bisedës. Çfarë do bëjmë nga pas dhe si do ndryshojë kjo strukturën e ekonomisë shqiptare. Ai kur ti jep fondet, për shembull fondet lider në zhvillimin rural, ti jep një strukturë dhe një skemë çfarë duhet bësh ti me bujqësinë dhe me turizmin dhe me zhvillimin rural, ku ti jep një pikë që ti ndryshosh pamjen dhe ai thot, po e bëre fiks kështu, atëherë unë ta jap fondin që duke punuar ti dhe mëson dhe replikon pastaj në 20 raste, 30 raste. Nuk janë ato para që ti merret tash dhe rregullo ekonominë tënde, se po ta ndash në gjithë këto vite, edhe më pak do jenë krahasim me ekonominë, domethënë në raport me GDP-n. Nuk do jenë më fonde emergjence. Ai do thotë do t'jap një moment që të t'jap këtë gotën, që ti të mësosh si kjo gota të bësh dhe 100 tjera. Nuk të thotë ty që merre këtë gotën dhe pije këtë ujë tash dhe do të mbaj unë ty me gota ujë gjithë për sa kohë tentosh të futesh në Europë. Ato që ngriti Çoçoli me të drejtë, a kemi struktura për të... Se s'kisha të drejtë, fare. Jo, në sensin që... Tash të presim ne, na mbajnë me qumësh edhe me miell hua Europa dhe sa para do vinë këtu, nuk ka sens. Puna është e para, si do strukturohemi ne që ti përdorim sa më mirë këto para, që ndryshojmë ne mënyrët e menduarit në ekonomi, edhe e dyta, këto para nuk duhet të çohen më dëm, edhe të shkojnë dëm tash vetëm se vinë në Shqipëri edhe Po jap një shembull në vend të asaj që po thotë zoti Bushati, lidhur me vetëm të fonde që Shqipëria ka filluar ti menaxhoj, paktën sikur do jetë vendantar, kanë qenë fondet për zhvillimin rural. Ka qenë një program i cili ka zhvilluar prej disa vitesh në Ministrinë e Bujqësisë që quhet IPARD-like. Pra si IPARD ose si fondet e zhvillimit rural. Agjencia e pagesave apo Agjencia e Zhvillimit Rural, e cila menaxhon këtë lloj fondi, që është në fazën pilot, është akredituar në Komisionin Evropian dhe procesi akreditimit të kësaj agjencie për të menaxhuar këto para sipas procedurave etj. Ka zgjatur një periudhë rreth 3-4 vjet apo diçka më shumë dhe i gjithë stafi i cili punon pranë kësaj agjencie është akredituar për çdo pozicion. Pra në momentin që Shqipëria trajnuar dhe jashtë. Absolutisht. Pra
koncepti i menaxhimit të tyre parave, i ndihmës, me që po flasim tek diçka që mund të interesoj njerëzve. Pra, se normalisht BE-ja është standard, pra është një komunitet vlerësh, por normalisht është dhe një mundësi. Jo, ka i përshmëri nga publiku, se tani do jetë më mirë jetë e tyre. Çfarë realisht të thot Hapen negociatat? Gjërat, po them, ky është një proces, gjërat nuk se do ndryshojnë. Shkëpull nga politika, se politika bën propagandë. Gjërat nuk do ndryshojnë. Si bëka propagandë politika më? Jo, propagandë bën ju. Po vetëm propagandë. Po mirë, ne që kemi kod atëre. Jo, s'është puna e shkot, po s'është drejt këtë që politika bën propagandë. Le ta lëm një proces më mirë teknik. Po çfarë na thret ne me bër propagandë, duhet më thonë diçka konstruktive. Po unë jam politikan dhe paguhem nga taksat e qytetarëve shqiptar. Dhe më thosh tash i bën propagandë, i bi që unë të marrë lekët kotu, se ti pagun ato tash. Çfarë propagandë, vetëm propagandë bëjmë ne. Duhet propagandë gjithë këtë politikan për thënë që nëse detyrat e shtëpisë do i në fakt do dushani po si do të them unë media bën propagandë. Biseda juaj se ju ishit më realisti, po ka shumë të tjerë, jo, po ka shumë socialistë. Detyrat e shtëpisë nuk janë kështu. Është propagandë nëse nuk flet për detyrat. Shumë mirë që ju keni reflektuar në politikë tash, si reflektuar, po nuk mund të thosh tash i bën propagandë politika. Ato ligjet kush i voton? Kush po e drejton për shtet për mirë ose për keq? Politikanë shqiptar, një pjesë e mirë janë vjedhur në këtë vend përgjithësisht e politikës, s'është e qytetarit. Këtë do ta them apo? Po patjetër. Po pikërisht pas mekanizma kontrolli. Po tash ç'ka bën propagandë? Po ne na ke thirr kod atë, bëkemi propagandë. S'është puna as ju ka thirr kod. Mendoj që politikanët shqiptar janë si juristët shqiptar, si mjekët shqiptar, si gazetarët shqiptar, nuk janë se që kanë më të këshillë. Je ligjvënës, hajde merr nismën. Ka një strukturë auditimi të brendshëm. Me kam në konceptin unë, se kam për teknikën. E kam fjallën thiri, strukturat llogari kërkuese, audituese, që të bëhesh me i besues. Me që flasim, më dhënë, për të mos lodhur edhe dëgjuesit me kështu argumente teknik. Aktualisht qeveria shqiptare, që në momentin që ka filluar ky proces, instrumenti ndihmës, ka ngritur strukturat e tyre për menaxhimin e kontrollin. Dhe edhe vetë Komisioni Evropian ka strukturat e tij që menaxhon dhe kontrollon mënyrën e shpenzimit të fondeve. Të dy zotrit që janë përfaqësues të Parlamentit shqiptar, cilët kanë votuar disa ligje në këtë pikë, çdo ligj që për karcin, për IPA-n apo tjerë ratifikohet në Parlamentin shqiptar dhe aty janë të përcaktuar të gjithë mekanizmat e monitorimit të kësaj ndihme, ashtu siç qeveria shqiptare ka një agjenci të auditimit të ndihmës së Bashkimit Evropian, e cila është e certifikuar. Po për të kthyer tek ajo që ka dhe kontrollin e jashtëm publik. Ka dy shtresa. Pra, po që të gjitha janë kënd nëse funksionon ligji apo megjithatë çështja e eficiencës janë politikanët të ruaj veten. Jo, politikanët le të ndjekin zbatimin e ligjit, ta kërkojnë zbatimin e përdorimit të fondeve të detyrave. Ja të lutem zoti. Çështja e eficiencës për përdorimin e fondeve nuk është një problem që shtrohet vetëm për vendet e Ballkanit dhe për Shqipërinë. Edhe në vendet anëtare, Bullgaria dhe Rumania janë detyruar të kthejnë mbrapsht për shkak se nuk i kanë përdorur sipas kritereve të Bashkimit Evropian me $100 milion. Bullgaria vjet ka kthyer rreth 320 milion euro, sepse është kusht, më fal, në momentin kur të jepet. Po patjetër, nëse ti nuk i ke përdorur, jo, nëse nuk i ke përdorur, pra nëse për atë destinacion. Për atë destinacion, Komisioni Evropian ka të gjithë mekanizmat e nevojshme dhe ja bën të ditur vendit antar. Pra gjërat janë shumë të hapura në momentin kur bëhet lidhet marrëveshje. Dhe kjo është një problem pra jo vetëm për vendet tona, por edhe për vendet të tjera, sepse menaxhimi i ne deri tani nuk kemi kthyer asnjë fond, i kemi shpenzuar gjithë. Në rastin tonë nuk kemi humbur shumë. Për të kthyer asaj debatit të mëparshëm, procesi i negociatave, që shpresojmë të fillojë shpejt, natyrisht nuk do të shoqërohet, po them, për një vit ose për 2 vjet me ndryshime të menjëhershme që njerëzit të ndjejnë një ndryshim të menjëhershëm ekonomik. Por procesi, siç u tha këtu, jep si thush mesazhin për gjithë investitorët të vendas apo të huaj që Shqipëria ka hyrë një proces të pakthyeshëm, ai është një proces i pakthyeshëm, është një proces i cili përmirëson standardet vit pas viti, sepse në momentin që do të negociosh, jo të gjithë kapitujt hapen me njëherë, hapen disa kapituj. Pra, do të negociosh çdo kapitull, negocimi për mbyllje do të thotë arritja një standardi. Por ju them një detaj teknik, Komisioni Evropian në negocimin e kapitujve përdor 2 terma teknik që quhet objektivat e hapura dhe objektivat e mbyllura. Pra, ai mund të të lejë për një kapitull, në momentin që bën një vlerësim, thotë që ti ta mbyllësh këtë kapitull, duhet të realizosh 1, 2, 3, 4. Ke nevojë për kohë, dhe prandaj quhet i hapur. Dhe ta realizosh më vonë. Dhe ti në varësi të ecurisë së vendit që negocion, ai kapitull mund mbyllet shpejt ose vonë.
Dhe për ta mbyllur, që t'u lej radhë të tjerëve, doja të thoja që për mua, është shumë e rëndësishme që ne të rrisim kapacitetet e brendshme për thithjen e këtyre fondeve dhe përdorimin e tyre me efektivitet. Pasi, siç e thash, Shqipëria është sot vend që mund të marrë pjesë në disa programe komunitare që janë vendet anëtare, dhe në varësi të nivelit të aplikimit dhe shkallës suksesit, Shqipëria jo gjithmonë ka të njëjtin nivel suksesi dhe pjesëmarrje për shembull si vendet e programit. Jo, t'jap një shembull të shkurtër. Kjo që po shohim në debatin që është sot, nuk jemi vetëm ne këtu. Janë disa kameraman, është një studio, është një investim shumë i madh që mundson këtë. Çfarë duhet të them? Hyrja e Shqipërisë në NATO nuk ishte vetvete u fut NATO dhe çfarë si gdhien nesër shqiptare. Është siguri. Shqipëria një vend i vogël për 3 milion banor, gjithmonë viktima e historisë në luftrat të mëdha. Sot është pjesë e NATO-s dhe është e garantuar që është paktën me koalicionin më të madh botror. Dhe ky është një garanci. Nuk është se ti pret të ndrojë gjithçka. Është një infrastrukturë shumë më e madhe, një garanci që ty nesër të eci dhe ekonomia, të eci shoqëria. Or nuk do pushtohesh, se ti ishe një vend që A mund të pushtoheshe, ose B, po të kishte shku deri më sot ajo antarësimi NATO, mund të bëjë një proces edhe i kërcënueshëm ta mbaroj. Njësoj si ai Maqedonisë apo i Malit Zi, ku të vjen një vend tjetër dhe thotë s'ke për ta futur Shqipërinë, siç i thotë Rusi Ukrainës, edhe Gjeorgjisë, edhe bën dhe ndarje territori dhe invazion, edhe quhet si dushti pastaj se ka hyrë në terma juridik. E para, ti u futet NATO, nuk thuhet direkte do të çohen nesër do marrin 100 euro më shumë shqiptarët. Është një garanci që s'e ke pas ndonjëherë në historinë tënde. E para, e dyta, me këtë ndodh që Shqipëria nuk thuhet më se është as vendi i lindjes mesme, as vend ish komunist, as vend i çuditshëm, është vend evropian. Garantohet kjo, do ketë një garanci që është vend evropian, do quhet Europë, do e ketë më të thjesht vi një investitor. Hapje negociatave po thua. Po patjetër më, është njësoj si edhe ajo e NATO-s, është shumë e rëndësishme. Për herë të parë në histori, ti je i garantuar që nuk pushtohesh më zotëri. Politikë sigurimi, siguracion që ke. Ato nuk e dim se në lidhje me do të mbush mendin dhe që s'pushtohet NATO. Jo, nuk e dim, po apo që është propaganda kjo. Do të kërkosh të çfarë do fitosh nesër 100 euro më shumë. Jo, se e di si është kjo puna se. Është shumë e rëndësishme kjo tjetra. Kisha edhe një ministër mbrojtje dhe këtë tha që meqenëse jemi në NATO s'ka nevojë fare të kemi ushtri, kështu që duhet parë edhe në këtë aspekt, ëh. Meqenëse do hyjmë nesër në BE-s s'ka nevojë fare të kemi as ekonomi, as gjë, kështu që është dhe kjo pjesë e medaljes. Zoti Mos kesh ekonomi. Po çfarë do hanë njerëzit? Sot nuk kemi ushtri, pavarësisht se jemi në NATO. Po si s'ke ushtri? Jemi një vend me dy anije edhe kaq për shembull, gjithë ky Brexit kemi dy anije. Do doje 100. Jo, po si ta ndajmë si kungulleshka. Le të themi që do bësh 2% GDP-s, kjo është për gjithë botën. Dakor, po. Ne jemi vend me NATO sepse për merit aleatëve, jo se jemi ne që plotësojmë kriteret për qenë vend NATO. Zoti Sheh. Po njëta gjë është. Edhe për BE-n. Sigurisht. Po, është vendim politik, a diskutohet. Është vendim politik. Se vullneti qytetarëve që duan të jenë NATO dhe s'duan të jenë traktin e Varshavës, duket pak ty? Po vullneti nuk na ka munduar neve, problemi është që s'është prajsoj. Si që ka kjo, nuk e meritoj kemi ne. Ti je popull i ndar perëndimor. Do të jesh NATO, do të jesh në Europë. Ne duhet të bëjmë, si të thush, thesar atë eksperiencë që kemi, pse kemi pas shumë suksese për gjatë tyre viteve. Të rrisim kapacitetet për të thithë sa më shumë para, po njëkohësisht ta kuptojmë që ky është një proces politik më radhësor. Po. Në qoftë se do të marrim shifrat, shifrat janë fatkeqësisht për Ballkanin Perëndimor janë shumë vogla. Pse janë vogla, se kush i dëgjon tani thotë është një shifër e madhe. Të shtrira në 20 edhe një tabela regjia sepse ka një këndvështrim interesant. Ka tabela këtu mbrapa le ta shqisit regjia dhe qoftë do më japësh një 2-3 minuta. Patjetër. Në aspektin ekonomik është fusha juaj. Jo, edhe për hir të eksperiencës, si tham, se do të flasësh 27 vjet. Prezenca komunitare europiane vje keq që e them ditën e Europës sot. Se kur të vi puna mas një 2 vjetë dhe da bëjmë ditë festën e si që kemi bëjë gjithë të tjera. Jo rinia, jo të rejtë. 7 maj, takimi Rama Basha, kështu është. Nëse është ditë e veçantë. E veçantë. Bëhetemi tek argumente ekonomike. Po të flasim për argumente ekonomike, të më thëmë vëmendja e Europës për Ballkanin. Perëndimor ka qenë shumë e vogël. Mos thënë që ka qenë 0. Dhe për të kriju një ide për shifrat, në 27 vjetë, në një komunitet që ka 20 milion banor, Kroaci mblidhe me radhë, Serbia, Montenegro, Maqedonia, 20 milion. 20 gjithsej, ashtu. 20, sepse po ta futit të Kroaci, bëjmë 20, është këtu jashtë Slovenia
Vetëm kemi qenë jashtë ish Jugoslavia, se këto janë gjithë ish Jugoslavia. Ne kemi qenë 3 milion, ato se biles jemi pak më shumë se 20 milion, se i kanë hikë 2 milion Sloveni, janë fut 3 milion shqiptarë. Në 27 vjetë, këto janë 18,5 miliard. 18,5 miliard. Për një popullsi që është 20 milionë. Këtu kemi Greqinë fshini, që është komunitarë, që është 10 milion, sa gjysmë këtij komuniteti. Vetëm 2 vjetë e fundit, 3 vjetë e fundit, për efekt krizës, borgjeve, ka marrë 160 miliard. Më thënë ka marrë 10 herë shifrët që është nda Ballkanit perëndimor në 20 vjetë. Dhe më thënë, për çdo Ballkanës perëndimor në raport me një grek, Komuniteti Evropian ka shpenzu 30 herë më shumë. A i bie 10 herë, po 12 herë. Janë dhe para të fondit të ndërkombëtar është një treshe. Kështu që nga kjo pikpamje, gjykoj që prezenca financiare e Komunitetit e Brukselit në Ballkan ka qenë shumë e vogël. Pothuajse e parëndësishme. Edhe shumë nga marrëdhëniet financiare në Ballkan janë deleguar marrëdhënieve dy palqe. Kjo është realitet tjetër. Kaq që ka hudhë me gjithë Brukseli në Ballkanin perëndimor, 2 herë ka hudhë Gjermania vetë. Në Bosnjë, Serbi, edhe në Shqipëri, po t'i mbledh gjithë bashkë. Italia besoj që e kalon 1 miliard e sa, gati 2 miliard në Shqipëri vetë. Aq sa është gjithë komuniteti. Do të thënë, nga kjo pikpamje, Komuniteti Evropian nuk është një aktor financiar në këtë realitetin tonë ekonomik, do themi. Prezenca e Bankës Botërore, për shembull, është 3-4 herë më e madhe. Jo, se rëndësishme kjo që po thua, se Bashkimi Evropian është entiteti që rëndësi më të madhe e ka pikërisht te pesha e saj financiare, ekonomike. Nuk është çfarë nga mënyra se pra ne po them duhet ta shkërojmë popullin, mos flasim të muhabet. Po deshëm të flasim realisht, e kupton? Do thënë, ne po themi që zakonisht Shqipëria ka marrë deri 80 milion mesatarish në vit. Në këtë rast që po vjen tash, do marrë 100, 110, 120. Nuk jemi përpara shifrave që shpërthejnë, se krijojmë një ide fazulit, kot, bosh, që s'është vërtet. Çfarë bën Komuniteti Evropian? E detyron Shqipërinë të bëjë një set rregullash, vendimesh, marrëdhëniesh të mbrëmshme, marrëdhëniesh ndërkombëtare, të cilat hapin shumë kanale të tjera të komunikimit financiar, të mundësive të tjera, hynë në fushë lojtarë të tjerë, siç janë Banka Botërore, po, jo banka klasike, po me AFC-a, kuptoni, bankat që janë në nivelit komercial të se kemi kalu. IBRD-a, BEI, në thonë njësor lojtarësh të cilët pa qenë këto lloj marrëdhëniesh nuk hyshin në Shqipëri. Ky është realiteti i ri financiar. Nuk janë marrëdhënie direkt me Komunitetin Evropian, sepse Komuniteti Evropian, për sa kohë që si e pjesë e tij, cilët ti nuk do kesh gjithnjë këtë lloj aktivitet të shtrënguar, domethënë, në të cilët parat shkojnë në disa drejtime, por të përmbush disa rregulla dhe normativa komunitare, të thash, por njëkohësisht ne marrim një status të ri më të qëndrueshëm përpara komunitetit financues, përpara tregjeve ndërkombëtare. Qofse fjala vjen standarde pur, na ka konsideruar ne BC, ku e diun sa kemi. B+ e kemi. B+, sigurisht që ne tash mund të bëmi BB, nëse mund të kapim, ajo gjë po. Diçka më tepër në të cilën financuesit ndërkombëtar, investitorët e mëdhenj ndërkombëtar shohin më pozitiv. Ky është pjesa që bën Komuniteti Evropian. Sigurisht që do të hyjmë një lloj marrëdhënieve të reja të kësaj që quhet aki komunitar, që ne ti bëjmë ligje të barabartë me ato, e cila në disa elemente mund të jetë dhe dëmshme për ne, në një farë mënyrë, do të bëhemi gati edhe për këtu, do t'i sqarojmë dhe qytetarët. Nuk folën për efekte negative. Po jo, pse disa tregje, sidomos të bujësorët, mund të dëmtohen për hir të saj pune. Prandaj duhet negocimi. Atëherë duhet t'i sqarojmë qytetarët shqiptar, duhet bëjmë ligjet sipas tyre, por ligje t'i negociojmë detaj për detaj, që dëmi të jetë i vogël dhe hapësira për të absorbuar të jetë më e madhe. Por ne nuk do majmë shpresën që këto 120 milion që do bjeri si donacion Komunitetit Evropian. Se kjo nuk është absolutisht një element mbi të cilën mbështetet marrëdhënia me Komunitetin Evropian. Ta thash, mbështetet ke kjo
besimi i ri që kanë institucionet e mëdha, bankat e mëdha ndërkombëtare të zhvillimit për të investuar në Shqipëri. Bashkimi Evropian menaxhon 1%, po pra që t'jap një parametër se shkurt një fjali. Dakor. Bashkimi Evropian menaxhon 1% ekonomisë europiane, që ta dish, nuk është një institucion kaq i madh, kanë pak fonde. 264 miliardë euro është buxheti vjetor. Zoti Çoçoli, me qemi në fund, diçka çfarë mund të rrezikojmë ne nga hapja e negociatave? Ne rrezikojmë që të mbrojmë pak se nuk kemi konkurrues, le të themi, me tregun evropian. Pikërisht ato që quhen infant industries, domethënë industri që sapo kanë lindur tek ne, që janë në rritje sipër dhe që kanë nevojë për një mbrojtje të përkohshme. Në rast se nuk do kemi aftësitë, e përmend dhe një herë, negociuese për ta bindur partnerin që kemi përpara për një kohë deri diku relativisht të arsyeshme, që ne t'i mbrojmë gradualisht këto për t'i nxjerrë pastaj në tregun e pambrojtur, në tregun e lirë, atëherë do të humbasim shumë. Kemi eksperienca të hidhura të mëparshme dhe këto eksperienca duhet i bëjmë mësime. Jo thjesht në nivel të mbrojtjes së dobët që i kemi patur për eksportet tona, edhe të fushës së peshkimit apo disa fushave të tjera sensitive edhe për Bashkimin Evropian, po tani këto fusha do të shtohen shumë. Nuk u përmend fare një kapitull që është kapitulli 32 që ka të bëjë me menaxhimin financiar dhe kontrollin. Pse e përmend këtë kapitull? Sepse një nga përfitimet e menjëhershme që ne marrim me çeljen e negociatave është që do të ketë më shumë përgjegjësi nga mënyra se si menaxhohen financat tona publike. Pra aventurat të mëparshme të ndryshimeve, po vetë me hapjen e këtij kapitulli, me negocimin e këtij kapitulli, ne do të kemi më pak mundësi nga ana e çfarëdo lloj qeverie që do kemi gjatë kësaj periudhe për të ndërhyrë në politikën fiskale të vendit, për të qenë gjithnjë të parashikueshëm dhe jo me masa të menjëhershme të ditës së fundit, për të ndërhyrë më pak në buxhet në dhjetorin e fundit. Ky kapitull 32 mund të negociohet më shpejt apo do presim? Atë rol që kishte deri diku kushtëzues Fondi Monetar Ndërkombëtar, ku na dha 330 milionë euro. Jam dakord, po ky 32 i bie të negociohet pas 31 kapitull apo mund negociohet dhe në fillimet e procesit? Ai mund të hapet në çfarëdo lloj momenti. Ato mund të kemi plotësuar. Ato një pjesë, po kjo është e vërtet, një pjesë të treguesve i kemi plotësuar. Kemi për shembull një ligj kontemporan të auditimit të jashtëm publik. Kemi disa kushte të tjera që ka dhënë ky kapitull dhe që i kemi plotësuar, por nga ana tjetër kjo përgjegjësi më e rritur e financave, mënyra se si menaxhojnë financat tona publike, çfarë jep? Jep për investuesin e huaj një garanci më shumë. Në këtë kuptim, përfitimi i menjëhershëm i qytetarëve tonë nuk do të jetë në rritje rrogësh apo pensione, siç e përmendëm në fillim të bisedës, nuk do të jetë menjëherë në fonde reale për këto, edhe pse ka, unë mund të shoh 6 fonde të ndryshme të kohezionit, fondet sociale, ku mund të kemi akses edhe në kuadër të përfundimit dhe përmbylljes së këtyre kapitujve, por përfitimi për mendimin tim i menjëhershëm është që investuesi strategjik nuk do jenë më aventurë, nuk do jetë më ofertë e pakërkuar, por do jetë shumë ndikim i lojtarëve kryesor, e përmendi deri diku zoti Sheu, në disa financues që janë dhe garant kur hyn një kompani shumë e madhe në një vend të vogël, në mënyrë që realisht të shohim me syt nga perëndimi edhe për kapitalet që fusim brenda në të ardhmen. Okej, faleminderit zoti Çoçoli, zoti Kamberi, për ta mbyllur, çfarë rrezikojmë nga këto negociata? Në një prodhim bujësor, në një... Normalisht... Tregu jonë është aq i hapur sa nuk... Zakonisht, kur fjala rrezik s'do ishte shumë sakt, po do ishte ndoshta kjo kosto përfitim. Normalisht është një proces që edhe për shumë vende që kanë kaluar para nesh, ka pasur një lloj kosto në varësi të natyrës së tipologjisë ekonomike që ka pas secili vend që ka negociuar me Bashkimin Evropian. Për shembull, Polonia që ka qenë një vend me një treg të madh bujësor, i ka kushtuar shumë kujdes kapitulli që lidhet me bujësinë, apo vende të tjera që kanë pasur industri të peshkimit, etj. Kështu që kanë qenë kapituj, si thua, të cilët kanë zgjatur. Ku duhet të këmbgulim? Por normalisht sektori bujësisë mund të jetë një ashtu, më thënë edhe mjedisi apo peshkimi, po ju them vetëm një detaj, lidhur me një studim që është bërë për koston që ka legislacioni mjedisit për të zbatuar, është një kosto miliarda dollarësh. Pra, nëse vendet është bërë një studim për gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor, pra legislacioni mjedisor që ka Bashkimi Evropian, i cili është megjithmonë shumë i ndjeshëm dhe jashtëzakonisht i fortë në raport me kriteret mjedisore që do të plotësojë një vend
antar, vendet e Ballkanit Perëndimor për t'i arritur ato standarde të cilat janë të reflektuara në aki, kemi kapacitet industriale që kërkojnë një investim, vrasin në tisën. kërkojnë një investim jo të pagët. Pra, miliardë dollarë, të cilat do shtrihet në kohë dhe mendimin e komisionit. Po për ta përmbyllur, unë do të thoja, sepse sot është një moment, unë do të thoja inkurajues. E gjithë kjo që folëm sot për rrugën që ka bërë Shqipëria deri ke ky moment, që unë shpresoj të kurorëzohet në qershor me vendimin përfundimtar, është një proces i cili ka dëshmuar atë që quhet fuqia transformuese që ka BE-ja si institucion. Ndoshta mund të bënim një pyetje tjetër, po mos ishte BE-ja si do ishte Shqipëria sot në 2018 në shumë aspekte. Unë mendoj në gjykimin tim që roli i Bashkimit Evropian dhe i shteteve të caktuara antare brenda Bashkimit Evropian në faza të caktuara të zhvillimit të Shqipërisë nga 90 e këtej ka qenë vendimtar, qoftë nga pikpamja e mbështetjes së reformave, por veçanërisht edhe të ndihmës financiare, duke përfshirë dhe ato të Bashkimit Evropian që në dallim nga bankat nuk janë kreditë. Do ishte Shqipëria si njeri që ka humbur zoti Gamberi, pa një adresë, po mos kishte adresë ku do shkonte, do ishte i humbur, si të ardhur vërtet. Zoti Bushati, një ngacmim i vogël për ta mbyllur me pak pa demagogjie më. Pa, do të vërtetën. Duhet vërtetën. Po kodje. Fakti që zoti Rama ju tha, bëni gati për qershor, çfarë do të thotë? Po bëni gati për zgjedhje apo është një opsion B, plan B? Të vërtetën. Po pret opozita. Opozita ndoshta nuk i do zgjedhje parakoshme, po është e njëjta filozofi si ajo që thash më parë. Ne nuk punojmë që ta arrijmë atë, më thon, në fund fare ti nuk e bën shtëpinë gati që ti duket mirë mikut o vlla kur do vi herë në vit në shtëpi. Ti je përgatit për veten tënde në shtëpinë. Ne përgatitemi për Europën që të jetojmë më mirë. Ne përgatitemi edhe në Partinë Socialiste që të fitojmë dhe nesër nëse tjetër. Nëse ka zgjedhje qershor. Po në isoj është. Dhe nuk i bi vetëm të fitojmë zgjedhjet, po të punojmë më mirë për qytetarët, mos jemi mazhorancë. Faleminderit zoti Bushati dhe besoj këtë sinqeritet ta kenë dhe kolegët tuaj si Majtës dhe Djathas. Zoti Shej, për ta mbyllur ju do ishit gati për zgjedhjen qershor? Se si dihet Rama kështu thora edhe mund ta bëj. Ju thot Rama, ç'os bëva gjik. Nuk bëva gjik, mirë, okay. Ne themi që zgjedhjet normale bëjmë kur vin kohët normale para punës. Jo se do dalë tani duket sikur ju s'doni, këta duan të shumicës ju s'doni. Qofse duan zgjedhje këto i bëjmë. Këto i kanë dorë, po unë besoj që nga të gjithë marrrit shqiptare, aq më tepër tash që po i afrohemi Europës. Kjo do ishte një marrri plus edhe do të certifikohesh vendi i marrrisë. Faleminderit zoti Shej. Edhe personat e marrrisë, Okej, faleminderit, ka qenë një bisedë shumë e këndshme, besoj jeni munduar që t'ju sjellni pak a shumë se çfarë përbën procesi. Falenderoj 4 zotërinj dhe ju të nderuar teleshikues që na ndoqët, natë e mirë dhe mirupafshim.